të mundur ta gjej. Është shumë larg me guximin. Ku është dokumentoll? Dhe me gjetjen e hapësirës territorit dhe sigurisë. Dhe ajo që ndodh, po shtohet numri i dosjeve të cilët klasifikohen atje pa autor, po hetojnë. Ngjarjet mbivendosin me njëra tjetrën. Viktimat vinë vetëm duke u shtuar, autorët duke u paksuar në arrest apo në prangosje. Dhe ky ekuilibër i prishur i drejtësisë e bën, le të themi, edhe institucionet e sakatuara, do të thoja, të drejtësisë së re, të cilat janë më kundrejt çametit se drejtësia e vjetër e cila funksiononte dhe kishte një bilanc tërësisht më të mirë se aktualja. Bën ata tjerë anemi e këtjerë të pafuqishëm. Ne kemi dosje që shëtisin nga një prokurori të tjetër, nga spaku të ato të rrethëve kompetencë lëndore me nga 3-4 tonë drogë. Këtu ka çudira të mjaftueshme për të favorizuar edhe klimën e krimit, për të favorizuar dhe ekzekutimin e kësaj natyre, përsa ko një pjesë jo e pakët e ekzekutorëve ka qenë që li kanë dalë dhe më pas kishim disa dëshmitar, disa të penduar të drejtësisë të filluar. Është prishur qetësia, Basir, duket sikur është prishur qetësia e këtyre grupeve, duket sikur ka një situatë më të tensionuar mes tyre? Dua të përfshi një hipotezë të cilën nuk e ka as policia, as prokuroria, ndoshta për arsye porosie, por unë shoh për sa kohë në grupet kriminale, në grupet e bandave dhe të mafias në Shqipëri, ka edhe njerëz të pushtetit dhe të politikës. Dhe kjo nuk është një rrofenjë jona që hedhim ne, është edhe burimore nga ato raportet ndërkombëtare të cilët po i besojmë të gjithë. Ndoshta edhe këta njerëz të pushtetit duan të heqin qafë dëshmitarët e nesër, duan të pastrojnë llogaritmet të shkuara. Dhe kanë gjetur mënyrë për të favorizuar dhe këto ekzekutime, këto e shohin edhe me dyshimin e përfshirjeve të këtyre njerëzve të cilët do të thoja janë pjesë ushtarake në këto aksionet e krimeve të ndodhura në këto muajt e fundit, sidomos 2 vitet e fundit. Këtu kemi ndoshta edhe një zgjatim të atyre që nga krimet e drejtanishme tremben në zbulimet të nesërme kur të dalin emrat diku, video diku tjetër, ndodhit dhe ngjarjet dhe duart e tyre pikrisht në paran e pisët, në krim, në vrasje, në ekzekutim dhe në të miliona dhe miliardat që shetisi gjezdisi në Shqipëri nga droga, nga pastrimi, nga punë të tjera të paligjshme të cilat nuk është se nuk kanë djeni. Jemi të gjithë të bindur, të gjitha agjensit kanë djeni. Policia, spaku, prokurori, gjykata, çdo njëri që punon në këto agjensi është tërsi që formuar çfarë ndodh në Shqipëri. Puna është, a veprojnë, a ndalojnë, indëndojnë, lindëshkojnë. Dhe ende sot mërëmi edhe në dje, ku ishte a historia